Mirë më gjësë për shëndetje gjithë të nga unë ndikap gjiu, mirë vini në transmitim të drejtë për drejt në report televizion, mirë vini dhe më gjësë në sotëm në emisionin shtuvi ditës dhe ju. Nukë e ruar të gjithëve një muaj të mbarë, do të ju një spari me titë të kërësor për sotë, jemi ditë e intë edhe të shënon një të torë të vitit 2020. E një simësi do ditë me gazetën mapa dhe në pas gjithët përdiqmet për gjithë gazetët që kanë mëritur në redaksi. Në kemi gazetën mapa në këto momente edhe me zhvillimin kryesorë. Skandali i listave në zgjedhjet e 2019-ës undryshua adresa e 350.000 zgjedhësve. Parti Demokratike ka paralejmruar dje kalzim penal për Ministrin e Brendshëm Sander Lesha i në lidhje me skandalin e zhvendosjes adresave të zgjedhësve dhe dhe, dhe qëndrëve të votimit, por fenomenit duke të se ka egzistuar më parë dhe është agravuar sidomos në zgjedhjet e vitit 2019-ës. Një raport i auditit të KQZ, si publikuar një muaj para zgjedhjeve lokale të 30 qershorit, evidenton faktin se nga zhvendosja arbitrare e adresave u prekn rreth 10% e totalit të votuesve, duke e cilësuar këtë veprim si manipulim të të dhënave të zgjedhësit dhe shkelje flagrante të ligjit në zgjedhjet e vitit 2021, me sa shihet po përsëritet e njëjta skemë. Tjera detaje mundi lezoni në brëndësi për ase listave të zgjedhësve. E si më mëtej dokumentari nga Suadela Baliu, qarqafët e bardhë homash, homash për Max Velon dhe vojtjet e spachet. Vendimi Strasburgu rëzon pronaret, Basha është ndërhyrje politike. Basha ka deklaruar do të shfuqizojmë ligjin e pronave, ligji qeverisë i 2016-ës një kompensimin në 10% të vlerës së pronës të njohur për kompensim. Ky ligj nuk është njohur asnjëherë nga Partia Demokratike. Debati presidencial, ndeshja e ashpër mes Trump dhe Biden pasohet nga reagimet forta ishte një sken që nuk është parë ndonjër një historinë moderne të debateve presidenciale, ku një kandidat i thoshtë tjetrit të anbyll të gojen dhe të dy akuzuan njëri tjetrin si gënjështarë. Vjojme tira shvillime, flasim për situatën ekonomike, kriza, pandemia, ekonomia bie në minus 10% në tre mujorin e dytë. Pasojët fatale të pandemis materializohen në shifra, si pasin stat me përjashtim të bujësis dhe pasurive të patunshme, të gjitha degët e tjera të ekonomis kanë registruar një rënjë të fort. Kemi suplementin ma po sport, rama i prerë me bojkotin e klubeve me qeverin nuk luani do të topash. Europa League, Tirana luan sot për historin në doka nuk haron blut. Do të jemi së fundmi edhe me opinionet e komente e ditës sotme. Nga vedon suroj, kene mund si le 200 fjalët e një nobeliste je polake për një qerek shekull të vjedhur. Opinioni vjen nga Mapo Pikal, pra qëndrimi redakcional rënja online e lëkurës së fundit të rilindjes. Për te entuziasmi të mbështetësve të opozitës për një triumf të bashës në Facebook për balë ramës, dy ditë më parë, rënja e ndjekës të kryeministrit në rritin social e meriton një analizë. Zbrit e aksionive online për shefin e qeverisë është në të vërtet ditë shka për të marrë në konsiderat pasi aje ka pikën në efort të politikës të ti teksa për bashën, vezolimin atë bot nuk duke të këtë qënë do njërë prioritet, duke qënë se kuj fundit më shumë rëndësiu ka kushtuar medjave tradicionale nëse Rama zbehet në sferën virtuale, duhet pranuar se janë lëkundur të telë rënjët e ti, a pikërisht asaj ane e ka ngritur mitin e politikanit populist, duke që në gjdo dit në qëndër të vëmëndjes, më shumë për fjalët e batutat, se sa për veprat. Tu ishë në gjitha zhvillimit e gazetës MAPO, gjdo më e pasiruar në numërin në e kësaj të ejnë të je. E cimë si të e, vjojme gazetën tema. Foton kresore të gazetës tema është Lulzim Basha, kreu i partijës demokratike, në të shojme dhe shkrymin që është shëshyron, e kemi në këto mente edhe në ekran Lulzim Basha si shalqi me provë. 50 premtimet e bujshme të pambajtura të njeriut që do t'i zërë vendin edhi ramës të plota i lezonin në brëndësi. Pse foli tani berisha, artan hoxha zbardh praba skenet e daljes publike dhe ish kryeministit për vrasjen e zemajdarit. Shqipria e treta me shtrenda në Europë për qmimit e apartamenteve të blesh shtëpi në Tiran, mision i pamundur. Të blesh një pronë në Shqipri, sidomos në Tiran, do tjetë me vështirë në vitin 2020. Shqipria renditet e treta me shtrenda në Europë pas Serbis dhe Republikës Qeke në indeksi në qmimit dhe pasurive të paluajtshme. Dëshmi e e ishe emigrantit, sigurimi shtetit më dërgoj me mision sekret në Jugoslavi me ishë shefin e UDB-s. Ato fillim djenari të vidit 1950, teksa eksa Zev Gjelosha nga i nga trieshi mali të zi i detyruar nga përndjekjet dhe genocidit serbo malazez po kalon të kufirin Jugoslav për tyrë në Shqipëri, a i nuk e kështë të menduar kur se nga dheonam të plotë rubrikën dosjerë në faqet 10-11. Shqiptari që vuri bombë në një stacion treni në Gjermani dhe tentoj vrasin e politikanit. Rubrika për ditë shme antena brënda familjes, Karmina shpjegon pse o skualifikua Astrid Velia në Berat. Akuza dhe fyrje që farë ndodhi në debatin e shumë pritur presidencial në shtetet bashkore dhe Amerikës. Në brëndësi do të shojmë pak opinionet dhe komende dhe ditës, sot kemi të pasyruara tre materiale në brëndësi të gazetës tema. Shohim shkrimin në parë që vjen nga Minela Aleksi, pritë shmëria shgënyëse dhe pragmatizmi i Zotit Lubonja. Duke pasur edhe opinionet e tyre dhe duke që lehtësisht me arriqme për të realizuar, doja sugjeroja që ndoshta doj vlente më shumë që të fillonte me dekonstruktimin e mitit nacionalist në veprën e atë gjërgjë fishtës e ndoshta, edhe të mitit të ati vetë, në basi i ka manipuluar fuqimisht mendjet shqiptarve me nacionalizm racist, antishkja, duke mos i lënë që të gjenerojnë arsuetimin e tyre individualisht për historin. Pra kjo është opinioni nga Minela Aleksi, pritë shmëri e shgënjëse dhe pragmatizmi i Zotit Lubonja. Ok, shojmë opinionin radhës nga Alfred Peza, i kemi në ekran në këto momente, Alfred Peza shkruan mandat i tret i Ramës apo rikthimi i tret i Berishës. Ndërë të tjera, Alfred Peza analizon sa li Berisha ka qeverisur herën e parë nga 1992 dheri më 1997, por të rikëthyre sërish në pushtet në vitet 2005-2013. Duke synuar që të qeverisë sërish të shqiptarët nëse i përmbahemi regullot pashkruar të dy mandateve dheri në vitin 2029. Mero Baze shkruan presidenca si teater. Ndër të tjera, Mero Baze analizon. Pastaj filloj të luante rolin e njëriut normal që kritikon të opozitën për bojkotin dhe digin e mandateve. Pastaj filloj të luftoj korupcionin dhe mori me radh listat e tenderave që më parin dante a i me shqecimin se tani diku shteter i merleket. Përshën gjitha materialet edhe për gazetën tema, në mërë i kësaj të ejndeje dhe i datës një të torë. Përfundojme dhe këtë të përdiqme. Do të vjojmë në këto mene me gazetën Koha Jon, materiali kryesor është një material ekskluziv, do të kemi mundësin që të shohim në ekran me të gjitha detajet. Ekskluzive dita, si e kam njohur Sali Berishën. Dëshmia nga Suedia e Hamdi Haklaj të saliu i para 90-ës në Tropoj dhe saliu i pas 90-ës në Tiran, e vërteta e familjes time për hajdarin dhe gjithë shka ka ndodhur për para dhe pas vrasjes së ti. Indervist, dy netë më parë në të vëklanë Berisha i qojtë i familjen Haklaj bandë terroriste, rëfimi i Hamdi Haklajt nga zili, përmban anën tjetër të medaljes. Dita, një sot, publikimin e një registrimi audio të rallë marë gjesht vite më parë. në rezonin faqet uh, 2, 3 dhe 4, shohim në të tjera zhvillime. Në brëndësim unë rezonin vendimi, thjeshtohet procedura si mund të aplikoni për pasaport Dorian Koqi, një panorame lidhës midis Liris, midis Iliris dhe Italisë kuotat formula gara në mësuesi konkurimi për degët master të kë filologjiko. Historiku i sigurimësit Nasho Jurgashi me Ismail Kaderen dhe baban tim Bardyl Reso. Letre hapur e Rezart Aresos në vend të një përgjigje për një sharlatan dhe frikat sakt të dështuar në emër jo vetëm të një dragoj 90 vjeqarë, të plot mund të lezoni këtë letër të apur në bërëndësi. Përfundojme dhe gazetën Dita. Vjojme gazetën Kohajon në këto omente. Gazeta Kohajon është e radhës, e kemi në ekran vende pune për të vjedhur vota. Qeveria rritë numrin në e punësimeve fiktive në administrat para zgjedhjeve hapen 4.000 vende brënda një muaj për qëllime elektorale. Ministria Arsimit njëfton punësimin edhe të njëmi mësuesve para njësës fushatës. Dujavë më parë, qeveria miratoj hapjen të rreth 3.000 vendeve pune në 60 bashkit e drejtura nga socialistët, lek pa fund nga bugjeti shtetit për fushatën elektorale në favor të partijës socialiste. Silva Caka, parat e krimit po prishin konkurencen në tregun e pasurive të paluqme në foto është ishtë depoteti e lësisë. Kreu i shtetit, presidenti i Lirmeda, dhuna dhe prepotence e pushtetit mbeten të patolerush me protestoni për të drejtat të uaja. Kreu i partiz demokratike basha leket e taksave të shqiptarve të shkojnë aty ku kanë nevoj njërzit dhe bizneset ambasadori britanik Danka Norman palët të i shëndrojnë marveshje së pesërëshorit. Ish Ministri Arben Malaj, Qeveria Rama është më e pa ditura, më e pa përgjeshmja dhe më arogantja. Kalojmë në të tira materiale dhe zhvillime në në krytari lësis, Petrit Vasili, ekonomia në kryes të rëndë, borgjë thojë se 100%, 70% e bizneseve të vogla i janë me humbje. Reforma në drejtësi, Manjani, të ngrihen gjykatat urgentisht duhet ndaluar kë budalëllë kë vetingot. Diplomati italian Vincenzo del Monaco, ambasador i ri i OSBES në Tiran. Rubrika historiku, flasim për e të parë për koha jonë shkrymtari madhë Ismail Kadare dhe intelektuali njërë Fatos Lubonja. Lubonja ka deklaruar vite më parë revolucionare dhe sukses shumë bëhen bura shteti, kurse revolucionare të dështuar kriminelle e ka thënë Erik Fromm ka daresh shqiptarët janë ashtë inteligent sa të mos e këmbejnë në komunizmin me fashizm. Ok, ishte gjithë shkare për gazetën Kohajon. E vëmë pasur në shtypit për këtë tejnë dhe, dhe për datën një të torë me gazetën Telegraf. Kemi gazetën Telegraf në ekran të varfrit viktimat e një sistemit korruptuar. Arqipeshk i metropolitit i metropolitit të Tiranës dhe Durësit, i mëzot Gjorgë Frendo, 7 muaj para zjedjeve jep për e fort për politikën që kërkon andarësim në bashkimin e Europian. Mendoni për të varfrit, para se ata të vrasin veten për i borgjeve dhe mungesës e bukës e gojës, për ata që nuk kanë shtëpia po janë me shira për rritjen në të shmimit e dhe faturat afrofemë, për shkollat dhe provimet që duan para, si dhe për të papunët që nuk japin do të ryshfet dhe nësë ujtoni vetëm për votën e të varfërve. Të plotë këtë mesaj nga imzo Gjërsh Frendo e lezoni në brëndësi. Spionoj Gjermanët të këtë trafikantër të artan shkëmbi, modeli kapje së policisë shtetit nga krimi, avokat Ledjo Braho deklaron ofëllëja amniston kriminellët. Qytetarët denoncojnë skandalin, njësë manipulimi listave zjedhore, u ndryshojt vend banimi në përqytete për bindje politike, opozita gati padin. Frank Shkreli, ishtë drejtori voas për Eurozin, Gëzim Alpion, siel shenjtoren në në Tereza, në këtë vështrimin kombëtar, stërgjushor dhe personal. Vjojmë në këto omende, presidenti Lirmeta, mjaftë me vonesa për të ardhme në Europiane, planifikim dhe të për kapje votë është ka njësur, ndërko që ekonomia për shkon drejtë humnerës, protesta është qytetari, mos aroni të protestoni, të protestoni, pra ka dekleruar apo ka bërthirje presidenti Meta. Britania e madhe apeler i lindjes mos prekni pes qershorin, ambasadori britanik Duncan Norman i bashkohet thireve të shëbave dhe bërës duke parajnruar mazhuransën në pushtet se gjdo ndryshim duhet këtë marveshjen me opozitën, ndërkomtarët dhe Britania nuk do të pranojnë të cënojt konsensusi i pes qershorit. Ekonomi dhe sociale, instat, ekonomi e shqiptare ka rënë në 10.23%, duke këthyrë në shifrat e 1997-ës. Apeli fëmënës për PPP-t, amnistin dhe kriteret e reja për lejet e ndërtimit. Shohim të këtira zhvillime, Libri i ri i Yli Polovinës, pse Hrushovi në 1960-ën kërsenoj e në verin. Incidentet e rënda në Varshavë dhe Beograd dhe provokimi bulgar me hartat tentativa e diplomatit polak për të vrarë ambasadorin tonë. Arsi e Hoxha, e ja dramaturgët, regjizorët, skenografët dhe dënuar dhe të burgosur pas plenjumit të katërt të Komitetit Qëndrorët Partisë Punës Shqipërisë, dramat, komedit e ndëllura dhe spektaklit e pezëllura. Mozaik dhe aktualitet, diabeti, veshkat dhe melanomat i japin shenjë dhe para në këmbë. Krizat e astmës gjatë dimrit dhe kura për mëlqin. Ministrë e arsim dhe Shqipëris e Kosovës me plagjetur, uh, fryet administrata 6 muaj parë zjedhjeve me njëmi mësues. Uh, Avnia Hafuzi, uh, konsuli i nderit në Hungari, mërë qmimin e vitit. Tomor Kotoni, lufta partizane dhe qlirimi qytetit për metit. Elmaz Sherifi shkruan Rama si Kaligula nga Ilir Luri mund të zonë i 120 vjetori i lindje së qërqis popullit. Që është në gjitha shgëllimet dhe materialet pasyruara edhe për gazetën Telegraf, do të vjojmë më tej, si shdo ditë shohim gazetën sot. Fotëm rësore gazetës sot, dhe kemi në ekran është Kryeministri Rama dhe Ministri Brenshëm Sandrë Leshaj, ndalemi dhe të këshkrimi që shoqëronë, Krisë në raportet me së Ramës e Leshajt, kërë ministri për me ministrin e brendshëm dhe disa emrat të tjerë i jepen sinjale për ndryshime në qeveri. Basha dhe Rama në një linjë ja u lënë në dorë ekspertve që është në reformës zjedhore, heqe e koalicioneve kënaqë pësën dhe pëdënë. Shëba merë në dorë BKH-në, pra bëronë komptarit e timit. 650 emra në filtr nga dy ekspert special të Washingtonit, ja si do të përzidhen hetuesit që do të krehin politikën. Njës fortunën administrati i drejtori doganave dhe bët gati shkarkimi i dhjetë emrave tjerë të rëndësishën, bledarë së kënderi drejtë kalimit në aku autoritetin komtarë të ushqimit. Komentet e analizet e didës, yli me që shkruan, hodhëm një kosar në ferë e hodhëm e mbuloj dhenë. Nga Gjon Neqaj, e keqa fshihet kudo. Nga Besi Bekteshi, shoqëri arrogante që pretendon një shtetë në ndryshe vetës. Vjoj me gazetën sot, kemi të tira materiale. Socialistëve ju ngecë plani, opozita për komisionin e ligjeve dhe blokon miratimin e ndryshimeve në kodin zgjedorë. Meta i shqetsuar nga lëdhizit e pësës dhe pëdës, e thet elektorale dhe planifikimet e të shmendura për kapje votash me presione kanë njësur para kohë. Reforma në drejtsin një tjetër prokurore jebë doreshe në praktëve tingut, këllë gjëja njës plotësimin e gjukatës lartë. Beteja për kushtetuese, ndërkomtarët gjdo dit në këtë, pra në këshillin e mërimive në drejtësi, për të mos lejuar presionit politike, bashkimi Europian, Britania dhe Gjermania, mesajë vitore tushës. ushës. Marveshja me qeverin, gjukata e Strasburgut këthen mbrapsht, 86 dosje për ishpronarët nuk ka shqyrtim për qështjet që janë pezullë. Përfundojmë nga zetën sot, ishën gjitha materialet në këtë të përdiqme. Kalojmë së fundmi tek panorama sport. Shohim edhe marim zhvillimet sportive të ditës, me një ndesh që shluhet mbrëmi sot me që mund të jetë një farmë njëre takim e historin për ekipin e tiranës. Pra takim e historin, tirana i luan të gjitha. Sot në 20.30, ndeshje drithëruese me Young Boys, 90 minuta, për të arritur në grupet e Europa Ligës. 20.000 euro për kokë Halili fitoni dhe shkruani emrin me gërmat më dha. Egbo janë të gjatë duhet kujdes nga ajri. Peqo portiri me probleme tirana të sulmoj nga krahët. Ho gjalari nuk e ja dhe ekipi bën prova për penalti. Reportaj nga i dërguari në Zvicër Olsi Avdijaj, Këng dhe Batuta, Tirana kërkon në mrekullin e dytë në Bern. Shojme të tira zhvillim e nga futbolin në vend. 75 vite pas, Shqipëria pasport njësoj si në kohën e luftës. Kuksi Safet Gjitsi, kunder bojkotit, sulm fër shëfës. Ish kapiteni Demiri, partizani bërigoditje me Ilirdajen vlaznia, frika për Covid, gurishtan, kam temperatur. Opinion nga Eduard Prodani, ishtë sekretari i shumë i Federatës Shqiptare Futbol dhe ishtë drituës të këpartizani, ligji lejon që qeveria ta shkri këtë federatë, ka të bëjë pra me bëjkotin e kampionatit. Super Kupa, Kimish asfalton Borussia në Bayerni Manita Trofesh. Bayern, Borussia 3-2, Bayern mi një fiton dhe Super e Gjermanisë. Short i ora 17.00, Champions në ngresi pari në sot zbulohen edhe grupet. Itali, Inter është një rull, shtrydh edhe Beneventon, Inter ka fituar 5-2. Liga e Europës, pjoli kërkon sot grupet, Milani im nuk do të zhgënjej. Edhe së fund një Spanjë reali bëndet tyren, mesi kërkon falje, barqa, gabova. Këtu ishën dhe zhvillimet nga sportin dërkomtar, ne përfundojmë gazetën Panorama Sport dhe gjithë pasyrë në shtybit për ditën e ejnëte.